Ndodhemi në tregun e qytetit Pogradecit, pikërisht pas meje janë dhe banjat. Banja o thënçin, sepse aty është një gjendje vërtet skandaloze. Një emër shumë erë, shumë e rëndë, cilës shoqërohen për gjatë gjithë ditës këtu, kur ti kalon, tu jashtë, por nëse do të futesh brënda, rrezik të të bjerë të fikët nga era e rëndë që vjenë. Unë tentova ta bëj një herë dhe realisht për pak sa nuk më rat fikët kur i thon fjalës. Ka vite që është në këtë gjendje, ka vite që është ngritur her pas here nga ne si problematik, askush nuk reagon. Dy janë gjërat, dhe nuk merret vesh. O, banjat i kanë pronarët dhe i administrojnë ata, dhe që nuk i pastrojnë në këtë rast, ose i ka bashkia dhe i administron këto fundit dhe që edhe këto fundit nuk i pastron në këtë rast. Ku erdhëm gjetëm vetëm një moshuar e cila na kërkoi 20 lekë. Dhjetra për të futur aty brenda për të në fakt për të kryer nevojat personale, por ne nuk kishim ardhur për këtë punë. Dhe u largua sepse nuk e paguante askush, bënte vetëm ndonjë hedhje uji në këto banjë. Aty vërtet brenda që është një gjendje skandaloze, janë rreth 250 tregtar, të cilët mund të vinë dhe të bëjnë nevojat personale gjatë ditës në këtë pjesë të tregut, të cila në fakt shërben për këtë punë. Mos flasim edhe për qytetin. Gjendja është vërtet skandaloze. Epidemi smundjesh, mund të them unë me plot gojën këtu sa njerëz që kalojnë gjatë gjithë ditës. Vërtet që kjo duhet mbyllur me patjetër sepse është një gjendje alarmante. Duhet patjetër reagim ose pastrim i saj.